Përshëndetje, përshëndetje dashumiq, jemi së bashku live me Pajgjurmë këtu në Report TV, ku me zditën e sotme do të trajtojmë në fakt disa histori. Do të flasim për një 22 vjeçarje nga Kenya dashumiq, a e quhet Joy, e cila prej disa kohësh ishte zhvendosur, jetonte këtu në kryeqytetin në Tiranë dhe punonte në një kazino, por fatkeqësisht diçka ka ndodhur me këtë 22 vjeçaren, ajo ka përfunduar në spital në një gjendje të rëndë shëndetësore, por nuk dihet se çfarë ka ndodhur. Ajo është gjetur pa ndjenjë poshtë pallatit ku kishte marrë me qira këtu në kryeqytet dhe ka ndodhur një vetvrasje nga ana e saj, ka tentuar të bëjë diçka apo diçka ka ndodhur në banesë dhe është hedhur kjo ere nga balkoni, nuk dihet realisht. Gazetari Ferhat Rista është nisur mëngjesin e sotëm drejt spitalit këtu në Tiranë, është takuar me nënën e cila ka ardhur me urgjencë nga Kenya. Do ta kem vetëm pas pak në lidhje gazetarin me nënën e Joyt, por padyshim do kem edhe personin që e denoncoi për herë të parë këtë ngjarje, sepse ngjarja ka ndodhur në 13 gusht të këtij viti dhe është bërë publike vetëm për para dy ditve dhe ka qenë avokati Idajt Beqiri, i cili nëpërmjet një statusi në Facebook ka dhënë pikërisht këtë ngjarje të rëndë për 22 vjeçaren Joy nga Kenya. Por mes ditën e sotme ne do të flasim për ngjarjen e një 32 vjeçari nga Pogradeci dashumiq, i cili është dukur në rrethana misterioze nga Londra dhe bëhet fjalë për Andy Klomollarin, që regjia do më ndihmoj me foton e këtij të riu, i cili në telefonatën e fundit i tregoi familjes që ndodhej në Londër, pa i dhënë detaje se me kë jetonte, por dyshohet se ai punoi në një shtëpi bari dhe aty u zhduk me shqiptar të tjerë, po nga juglindja e Shqipërisë. Me mua në studio është nëna e tij, zonja Filoreta Klomollari, e përshëndes dhe mirëserdhe në studion e emisionit Pajgjurmë. Faleminderit. Ju përgëzoj për emisionin që keni dhënë. Inshallah, Zoti na ndihmof të marrim në një lajm të mirë. Dhe unë ta uroj. Përshëndes ty. Si gazetare, një shumë e mirë dhe gjithë stafin që punon këtu. Ne për herë të parë do e prezantojmë historinë e djalit tuaj me shpresën që mund të marrim informacione dhe të zbardhim të vërtetën. Çfarë ka ndodhur prej vitit 2018? Djali është larguar. Do më tregosh shkurtimisht telefonatën e fundit. Çfarë të tha? E kujton sepse ka kaluar disa kohë. E kujton telefonatën e fundit? Telefonatën e fundit ai tha se punonte me një shok. Po, ka ikur fillimisht ka ikur në Turqi. Ka ikur më datën 8 korrik. Do ma tregosh gjithë, do t'jap të gjithë minutazhin për të ma treguar këtë histori. Telefonatën e fundit që bëri nga Londra, sepse gjurmët e fundit i kemi nga Londra. Çfarë të tha në telefonatën e fundit? Telefonatën e fundit ai tha se iku me një shok. Atë shokun ma kanë zënë, tha. Edhe jam në... Është arrestuar nga policia. Nuk e di, mazum, tha, nuk na tha që është arrestuar nga policia. Kur themi mazum, çfarë duhet të kuptojmë? U arrestua nga policia. Nuk e di, them. Ne nuk na tha kështu, them, që u arrestua nga policia. Mazum atë shokun, tha. A, mazun, po mazun, se çfarë... Mazun, ta, doli në shesh, ta, ishte një koncert jepshen atë ko, edhe po... mazun, ta shi, tha, jam shumë në vështirësi, tha, më bie qiraja për ta paguar vetë, gjusë dinte se sa po iku, e na mori këshu këshu, tha... Do shta me fjallën mazun, a i ka dashur të tregoj që është arrestuar nga policia aty? Po, e ka pën, tha, dhe më serdi me ajë shoku, tha. Ta shi, tha, mua më ngellit vetë ta qiraja, më ngele të vejtë se dhe gjuhë nuk dinte, ne i tham hajde, tha. Dhe kjo ka qenë telefonata e fundit. Po. Më pas nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e djalit. Nuk dihet. Dhe ne ka i qen... tham si prindër hajde, se ka bërë shkollë për infirmeri, hajde, tham, ne mbas e gjeni punë, aty nuk vi, tha, unë aty e pas, tha. Se ndi një vit rresht... qartë. Dhe ka qenë pikërisht 25 tetor i vitit 2018, kur ai të telefonoi dhe më pas telefoni rezultoi i fikur. Vetëm pas pak do ma tregosh me detaje këtë histori, pasi edhe ne kemi bërë disa kërkime, do t'i jap mes ditën e sotme, por do dashumiq mes ditën e sotme ne do sillim në fokus padyshim dhe rastin që trajtuam ditën e djeshme të Arnold Shkozaj, 31 vjeçari nga Përmeti, i cili u zhduk dhaj në rrethana misterioze në banesën e fqinjit, pikërisht në 31 korrik të këtij viti. Kanë kaluar 3 muaj dhe nuk di se çfarë ka ndodhur me të riun nga Përmeti. Do më ndihmoj regjia me foton e 31 vjeçarit, pasi sot vllai na ka sjell foton, një nga fotot e fundit. Dije, kur e kemi transmetuar për të parë këtë histori dhe kemi bërë kërkime, e kishim të vështirë, sepse ajo foto ishte shkrepur vite më parë dhe imazhi i tij kishte ndryshuar. Ky është Arnold Shkozaj, dashumiq, një foto realizuar vetëm 2 javë përpara se të humbiste. Ai doli mëngjesin e 31 korikut nga shtëpia dhe shkoi te fqinji. Aty u zhduk, prindit kanë treguar se kanë shkuar dhe kanë trokitur në shtëpinë e fqinjit. Këta të fundit nuk janë përgjigjur
dhe më pas kanë bërë kërkime dhe denoncimi në polici, por nuk dihet e vërteta e këtij të riu që fatkeqësisht kishte edhe probleme të shëndetit mendor. Këto do jenë tre historitë kryesore që do trajtojmë mes ditën e sotme, ndaj un kam nevojë për ndihmën tuaj. Ju poshtë ekranit keni dy numra telefoni, nëse këta persona që ne do trajtojmë keni informacione, i keni parë diku apo dini se çfarë mund të ketë ndodhur, ju lutem mos hezitoni, më njëherë na telefononi. Dhe dua ta nisim historinë e vajzës së re nga Kenya, dashumiq, atë që e prezantova në fillim, 22 vjeçaria Joy, e cila u gjet rastësisht nga banorët e pallatit ku ajo jetonte, pa ndjenja në orën 7 të mëngjesit të datës 13 gusht. Vajza punonte në një kazino këtu në Tiranë, ajo kishte lënë punën rreth orës 3 të mëngjesit dhe nga ora 3 e mëngjesit, sipas informacioneve, deri në orën 7 të mëngjesit, miqtë e pakt që ajo kishte në kryeqytet e kanë telefonuar, por telefoni i saj ka rezultuar i fikur. Dhe në orën 7 të mëngjesit kanë qenë banorët e zonës që menjëherë kanë njoftuar policinë se kanë gjetur pikërisht të Joy-n këtë të re pa ndjenja poshtë pallatit të tyre, aty ku ajo banonte, kishte marrë një shtëpi me qëra, është dërguar me urgjencë në spital dhe është në një gjendje kritike për jetën. Është njoftuar nëna e saj, e cila ka mbërritur në Shqipëri dhe do ta kemë në lidhje. Por dua ta nis lidhjen e parë me avokatin Hidajet Beqiri, pasi ai e ka bërë këtë denoncim dhe padyshim do na tregojë se ku i mësoi këto detaje. Avokatë, përshëndes. Përshëndetje Odeta dhe urime për emisionin edhe për studion e re. No, të falenderoj avokat. Do jesh shumë shpejt fizikisht në këtë studio. Kemi një shtëpi të re dhe shumë herë më komode nga sezoni i kaluar. Të falenderoj. Avokat, jemi në shtëpinë tonë aty. Po, raporti tashmë është shtëpia e të gjithëve. Avokat, në fakt kam lexuar statusin tënd në Facebook dhe më njëherë të telefonova. Të lutem, le të japim shpjegime edhe për publikun, përposh që un i kam mësuar disa detaje nga ju. Flasim tashmë për publikun e Report TV. Një ngjarje shumë e rëndë, një 22 vjeçare gjendet pa ndjenja, dërgohet në spital, nuk e dim nëse ka denoncime, në media nuk ka dalë asnjëherë, publikohet tani për herë parë në pagjumë këtu në Report TV. Çfarë ka ndodhur, avokat? Në fakt, një ngjarje me të vërtet mister në çast aspekt. Po? Në aspektin e mbulimit. Do me thënë, këtu në këtë vend nuk ngel je pa u marrë vesh. Mirë po, çudi e madhe që në 13 gusht, kjo ngjarje, po? Kjo është ngjarje me të vërtet e rende kriminale, kjo nuk u bë, do më thënë, nuk u muar vesh në thonjza edhe nuk u bë publike. U jetën dhe gjitha mjetet, gjitha mënyrat, të gjithë mekanizmat që ta blokonin nxjerrjen e zvërtetës dhe disa portale që e muarën vesh faktikisht, ai që është, që ka dorë, do më thënë, në këtë krim dhe ai duhet të japi shpjegime të holësishme për këtë ngjarje, ai me duket me ato parat e pista, ja mbylli faktikisht gojnë këtyre medjave, dhe për fatin e keq, po, pas avokat, një postimin, avokat, ne kemi bërë disa kërkime, ne si gazetar, nuk e di nëse më dëgjove, mëngjesin e sotëm, gazetari Frar Drista, me njerë ka shkuar pran spitalit, aty ka takuar nënën, po bëhet gati Frardit, a kemë një lidhje nënën e kësaj 22 vjeçare, pra të Joy, e cila kam britur me urgjens, ndoshta dhe ajo ka mësuar disa informacione. Por ne kemi zbuluar disa detaje, që vajza, pasi ka lënë punën, është nisur për në banesë. Ne nuk e dim tani çfarë ka ndodhur me këtë 22 vjeçare. Nëse ajo ka mbërritur në banesë, ka qenë me persona të tjerë, mund ta kenë hedhur nga balkoni, nuk kanë zëdhe goja ta them, apo ngjarja mund të jetë zhvilluar në një vend tjetër të kryeqytetit dhe më pas në orën 7 të mëngjesit e sollën pikërisht tek oborri i pallatit. Pra janë pikpyetje të mëdha të cilat nuk dihen pikërisht. Ndaj qëndro, jo, të lutem, më qëndro aty në atë lidhje se kemi përgatitur një kronikë të shkurtër. E dëgjoj me vëmendje ato pak informacione që ne kemi marrë dhe do shkojmë menjëherë edhe në spital të lidhemi. Materiali. Ra apo e hodhën, është kjo pyetja që mban të veshur me mister ngjarjen e rëndë që ndodhi më 13 gusht të këtij viti, një krim makabër ndaj një punonjëse kazinoje. 22 vjeçarja me origjinë nga Kenya po lufton për jetën në një spital të Tiranës, pasi u gjet në rrethana të paqarta në trotuarin e pallatit ku banonte. Deri para se të ndodhte kjo ngjarje, ajo kishte punuar në një kazino në qendër të Tiranës, kur më 13 gusht të këtij viti ajo u zhduk papritur. Rreth orës 3:25 minuta deri në orën 7 të mëngjesit, më pas ajo u gjet e shtrirë në shesh pa ndjenja. A ra aksidentalisht nga kati i dytë i apartamentit ku banonte,
apo dikush tjetër fshihet pas kësaj ngjarje. Eria u dërgua me urgjencë në spital, ndërsa mikët thanë se ajo erdhi me tre brinj e kocka të thyera, lëndime në dorë, stomak dhe dëmtim traumatik të trurit. Nëna e saj, e cila mbërriti me urgjencë nga Kenya, thotë se nuk e di çfarë ka ndodhur me të bijën, ndërsa momentalisht ajo ndodhet në koma. Nëna e 22 vjeçares ndjehet e friksuar, pasi nuk din të thotë kush fshihet pas kësaj ngjarje. Vajza e re punonte në kazinon pranë stadiumit Air Albania, e cila operohet nga një kompanie austriake, por menaxhohet nga një përfaqësues shqiptar. Nëna e 22 vjeçares kërkon ndihmë për të shpëtuar vajzën e saj dhe për këtë ka hapur edhe një llogari në GoFundMe. Kat? E dëgjuat besoi kronikën, ato pak informacione që jemi munduar edhe ne para ditën e sotme të mësojmë për këtë 22 vjeçare, por ajo zgjetur pa ndjenja dhe janë pikpyetje shumë të mëdha dhe ju keni të drejtë që persona të cilët mund kanë tentuar ndoshta të kjo 22 vjeçare për ta vrarë duhet të dalin përpara drejtësisë, por duhet zbardhur kjo ngjarje. Nuk duhet të flasim para kohe se ende nuk dihet se çfarë ka ndodhur. Pra, ngjarja ka ndodhur në shtëpinë e 22 vjeçares apo jashtë në një ambient tjetër dhe më pas e kanë sjell aty, apo Erea ka tentuar për në një vetvrasje, ne ende nuk e dim, avokat. Po, është e vërtet. Pra, si që thash në fillim, një enigme madhe, raportimi në ratë parë, që neve nuk lem gjarje pa raportuar, ma dje edhe u përplas një makinë, thot e u gërvisht makina dhe japim lajmë. Kurse kjo u pati një domethën u fshe, edhe fsheja ishte domethën me kështu me një hermeticitet jashtëzakonshëm, edhe kjo faktikisht bën shumë përshtypje. Por unë rash në kontakt me një media gjermane dhe atje u dha edhe një informacion, u dha kjo informacion edhe më shumë unë u tërhoqa nga fotografia dhe nga video e vogël atje që ishte me intubimi që ishte për vajzës dhe paja e mora dhe e përktheva nga gjermanishtja atë informacion që jepej dhe aty faktikisht nxora atë përmbajtje që e hodha dhe në Facebook, do më thënë në një status timin. Pra, ju po më tregoni që kanë shkruar mediat në Gjermani për këtë ngjarje të ndodhur në gusht dhe në Shqipëri askush nuk ishte shkruar. Nuk shkroj, sepse faktikisht unë u thash që disa portale e muarën vesh këtu në Shqipëri, por unë nuk duhet, se nuk duhet bëjtë. Por, gjithsesi, ja ku jemi, ja fakti që jemi, avokat, ne jemi tashmë, jemi live, jemi në një media dhe po e raportojmë të denoncim. Ndërkohë që institucionet na ndjekin dhe besoj që do nisi hetimin. Do qëndrosh me mua sepse do shkojmë në spital. Do shkojmë në spital, aty është gazetari Freart Rista, i cili është takuar me nënën e Gjojt, me zonjën Ruth dhe e përshëndes. Freart, të përshëndes. Ndërkohë që në Korale do mundohet gazetari të bëj edhe përkthimin, kështu që duhet na mirë kuptonin, ndoshta do të kemi ndonjë problem. Po Freart, linja për ty. Jam jashtë spitalit të traumës me zonjën Ruth, nënën e 22 vjeçares Gjoje, e cila me datë 13 gusht u gjet pa në gjendje të rënduar shëndetësore, ishte pa ndjenja jashtë shtëpisë së saj. Siç e the ti, përkthimin më duhet ta bëj vetë dhe shpresoj të mos kemi probleme. Do dëshiroja ta pyesja zonjën Ruth se si e mësoi ajo ngjarjen për herë të parë. Ruth, how did you find out about the incident? I was informed by the company HR who texted me on WhatsApp on Monday 15th of August evening at around 5:30 p.m. Kenya time. And you came here urgently? Yes, it took time to process my visa, but as soon as I received it, the company bought my ticket and arranged how my travel, and I reached here in September 12th. Okay. Ruth thot që është njoftuar nga kompania për vajzën e saj me një mesazh, ka pritur disa kohë sa t'i dalë viza, kompania i ka paguar biletën dhe ajo ka ardhur me datë 12 shtator, pra thuajse një muaj pasi ndodhi ngjarja. Ruth, I want to ask you, what do you suspect? Based in the information you have until now, what do you suspect? Your daughter, Joy, anyone threw her from the window?
or she threw by herself? Po? Did she commit suicide? Or it was an accident? Po e pyes në çfarë dyshon, nëse e ka hedhur dikush, nëse ka kryer vetë vrasje, apo nëse ka ndodhur një aksident ajo para nga... A ka marrë vesh në ndonjë informacion? This type of injury can only be inflicted. I'm sure I can tell for certain that someone did this to my daughter because she was safely at home. She was from work and she was safely at home. She was eating on her bed, seated on her bed. And through that window, someone who wants to commit suicide does not do it reluctantly because she was relaxed. But if you see the picture at the scene, there was commotion, meaning there was confrontation. The food was split on bed and the phone was dragged from the charging unit on the wall, from the wall, and both her phones were there on the bed, and I was speaking to her even as she was eating. Therefore, I don't think and I cannot buy that reason that my daughter was committing suicide. That is a no. And I don't say it was an accident because the injury, brain damage that she has is caused by lack of oxygen for a long time in the brain. That can only be caused by suffocation, but not falling. Okay. Ruth thot që ajo nuk dyshon se ka ndodhur një aksident apo vetvrasje. Ajo është e bindur, bas të informacioneve që ka, që do t'i shpjegoj, ajo është e bindur që dikush e ka vrarë atë, sepse ka disa shenja. Për shembull, karikuesi i telefonit është tërhequr me forcë nga priza. Ajo ka qenë relaksuar duke ngrënë në dhëmb, domethënë, dhe nuk ka pasur, nuk ka qenë në gjendje të depresioni apo stresi që të ketë kryer vetvrasje. Ka shenja dhune në trup, pra që është konfrontuar me dikë. Ngjarja ka ndodhur në banesë, e qartë. Këto detaje tregojnë që ngjarja ka ndodhur në banesën e saj. Po. Dhe sipas doktorëve, ata kanë zbuluar që për disa minuta ka pasur mungesë oksigjeni të Joyt, pra që si thua, dikush mund t'i ketë mbyllur gojën apo ka qenë si thua asfiksuar. E qartë. Dua ta pyes tani zonjën Ruth, nëse ajo i njihte shoqërinë e saj apo nëse vajza i është ankuar, mund të ketë pasur një konflikt me dikë apo çfarë mund të ketë ndodhur më herët në ngjarjes. E qartë. Ruth, have you ever met her company, her friends or did your daughter tell you about any confrontation with someone? Any problem? My daughter is a very loving girl. She's a happy child, normal, and she's very friendly. I am sure the way she was home is the way she was here. She didn't have problems, only two problems that she once told me. On 1st August, there is a lady they stay with who is also a colleague from work at workplace. They stayed with in the same apartment. Came from work at 7 a.m. and confronted her. So they had an argument, and on that 1st, I asked my daughter to tell the company to transfer her from the house where she used to stay, where they had confrontation with that girl, to another house. That's how she was transferred on 1st at 6:30 p.m. Albania time. And another problem? Another problem, she told me, "Mom, there's this driver in our company who is seducing me. And I have told him I don't want a relationship. Romantic relationship with him. We can only be as friends but not involved romantically." Okay. So this boy was following her from behind and she felt threatened. Okay. Ruth thought që ajo i ka komunikuar nënës së saj për dy incidente dhe konfrontime. I pari është me një vajzë me të cilën punonte në kompani dhe jetonin në të njëjtën banesë dhe Ruth i ka thënë asaj dhe kompanisë që t'i ndante vajza dhe kompania i ka ndarë që të mos kishin më probleme. Ndërsa incidenti i dytë, kjo ka qenë në fillim të gushtit, ndërsa incidenti i dytë bëhet fjalë për një shofer i cili e transportonte atë për në shtëpi dhe ai e ndiqte nga pas dhe i kërkonte që të kishte lidhje intime, pra romantike, me të, mirë po Joy nuk pranonte. To janë dy shqetësime. Nuk e di vetëm nëse keni ju ndonjë pyetje tjetër. Jo, po, tani ajo që i ka komunikuar nëna së saj. E në fakt ne urojmë që institucionet të veprojnë dhe ta zbardhin këtë ngjarje, sepse është vërtet një ngjarje e rëndë për 22 vjeçare e cila ishte zhvendosur nga Kenya, kishte ardhur në Shqipëri, të banonte dhe të punonte këtu dhe i ka ndodhur pikërisht kjo gjë që ajo tashmë po lufton pikërisht me jetën atë spital. Ne urojmë që
të shpëtoi, plagët e rënda janë fatale për trupin e saj, ndërkohë që nëna kërkon dhe një ndim, frart. Po, po. Sepse ka të pamundur realisht anën ekonomike. Po, you and Joy's friends have created a GoFundMe and you are raising money. Regjia më ndihmon me llogarin që është hapur. I wish as much as you need to help your daughter. Do you have any message about Albanian citizens or anyone, businessmen? I, as a mother, I would wish to request anyone out there who is capable, who can sympathize with this situation, at my age or at any age, this is something, an incident that no one can even want for their own child, not even an enemy. Joy is young, she just turned 22 years in the ICU. She has a long way ahead of her. And for a 22-year-old to get a employment, stable employment abroad, it's an achievement to us here, Albania is abroad. And now this incident happening to her, it means all her life is drained. Okay. I'm requesting with all humility, help me take my daughter to the neurological brain rehabilitation center in Italy, where she can get proper medical attention that she requires to recover. The doctor says it's possible. Unfortunately, it is a facility that is not here in Albania. If it were, then we could have taken her there. But the nearest around here, I'm told, is Italy. Okay. I beg, please, it will go a long way. Thank you. Po e përkthej shpejt Odeta. Nëna thotë që kjo gjë nuk i bëhet as armikut dhe jo me një vajzë 22 vjeçare dhe ajo i lutet çdo qytetar, çdo biznesmeni që mund të kontribuojë për vajzën e saj që ta çojë në repartin e neurokirurgjisë në Itali, në spitalin e Italisë, sepse spitali ynë nuk e ofron një shërbim të tillë dhe gjendja e saj shëndetësore mund të përmirësohet, është e mundur, por vetëm duhen mbledhur fonde dhe ajo të kurohet në Itali. Edhe unë ju bëjtire gjithë shqiptarve që vërna ndjekin në këto momente, nëse duan të ndimojnë Joy të 22 vjeçare, në GoFundMe ju lutem edhe njëherë llogarinë, faqen për të nxjerrë për të gjithë teleshikusit, kushdo le ta ndimojë pikërisht 22 vjeçare, e cila ndodhet në një gjendje të rëndë shëndetësore dhe duhet të dërguar me urgjencë drejt Italisë për të marrë një mjekim më të specializuar. Urojmë që t'ia dali kjo 22 vjeçare dhe na vjen keq që ka ndodhur kjo gjë në Shqipëri dhe i themi më fal asaj nëne për vajzën, për atë që ndodhi pikërisht në vendin ton. Gjithsesi do zbardhet kjo e vërtet. Të falenderoj frar, të falenderoj dhe falenderoj nënën, e cila mes dhimbjeve, lodhve gjeti mundësinë të dilte në një ekran. Të falenderoj. Ndërkohë e kam avokatin Idajet. Po, po. E dëgjove gjithë bisedën që zhvilluam me nënën e Joyt, ajo tregoi dy shqetësime të vogla që i ka shprehur e bia gjatë kohës që flisin telefon me njëra tjetrën, ai nuk beson se mund të ketë qenë një tentativë vetvrasje nga shenjat në trup, por edhe nga disa detaje në shtëpi, se si karikusi ishte hequr, disa lëvizje objektesh, ai dyshon që dikush mund të jetë futur dhe mund të ketë ndodhur, mund të jetë zhvilluar aty ngjarja, por gjithsesi ne ende nuk e dimë nëse vajza kjo 22 vjeçare e ndante apartamentin me dikë tjetër apo jetonte e vetme në qira kohët e fundit. Janë detaje që ndoshta në ditën e vijim ne mund t'i zbulojmë dhe të mësojmë më shumë. Odeta, po. Në mënyrë telegrafike të shpejt, po ju lutem vetëm më dëgjoni me vëmendje. Po. Është, u a thash, që është një ngjarje jashtëzakonisht e rëndë. Është një ngjarje shumë e rëndë dhe për sipas vlerësimit të tij, un apeloj ministren e shëndetësisë, e cila duhet vej sipas vlerësimit tim flas gjithmonë duhet vej urgjent nga vajzë dhe ta marrin mbrojtje. Ta marrin mbrojtje, sepse do të mund ndodhi me atë vajzë, sepse kriminalët janë shumë fuqishëm, ata që e kanë bërë faktikisht të krim. Dhe të merret në mbrojtje jeta e vajzës. Dhe e dyta, Ministria e Shëndetësisë duhet të bëjë përgjegjëse për të garantuar çuarjen e saj në Itali. Pra, duhet të asiguroj shteti shqiptar çuarjen e saj në Itali, me qëllim që atje, kur asaj t'i vi goja, do të dëgjojmë neve
plot gjevajire, pastaj se çka ka ndodhur. Kanë ardhur disa informacione që më shkuan Elda në këto momente, nuk mund t'i bëj publike se ende si kemi verifikuar, mund të jetë një ngjarje krejt ndryshe. Kështu që më mirë të flasim pas kuintave dhe unë jam e gatshme që ne ta vazhdojmë këtë histori këtu dhe të mësojmë të vërtetën çfarë ka ndodhur për këtë 22 vjeçare. Avokat, shumë shpejt. Shumë shpejt. I dajet. Nuk kish fuqi ta mbulonte këtë ngjarje. I dajet, ndërkohë shumë shpejt do të kemi në këtë studio për rastin e Bleona Matës, për gjithë dashamirësit e Report TV. Të gjithë më shkruajnë. Kemi plot gjëra për të thënë. Kemi shumë gjëra për të thënë për Bleona Matën, shumë shpejt do të takojmë në këtë studio të përshëndes. Të përshëndes avokat. Faleminderit shumë. Faleminderit. Juroj gjithë mirë. Dhe në këto momente të dashur miq, do të vazhdojmë me një tjetër histori, historinë që prezantova për Andi Klomollari, 32 vjeçari nga Pogradeci, i cili u zhduk në rrethana misterioze në vitin 2018. Me mua në studio është nëna për të marrë fyer këtë histori me shpresën që dikush që po na ndjek mund na telefonoj dhe të na japi lajme të mira mes ditën e sotme. Por ne do ndjekim një material, një kronikë që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Andi Klomollari është 32 vjeçari që rezulton i humbur që prej datës 25 tetor 2018 nga Londra e Anglisë. Ajo ka qenë dita e fundit që ai ka komunikuar me nënën e tij Filoretën. Një vit para se të humbiste gjurmët, Andi emigroi drejt Turqisë, aty ku jetonte me një shok dhe të dy punonin në pasticeri, por pagesa nuk ishte e kënaqshme. Një mbrëmje kur Andi doli të shëtiste me mikun e tij, takoi një djalë me të cilin kishte njohje të vjetra, por emri i tij edhe sot e kësaj dite mbetet mister për familjen. Ky person i premtoi Andit se do ja paguante ai rrugën prej 12.000 poundësh dhe të dy do të niseshin për në Angli. Hera e fundit ka që 25 tetor 2018. Fillimisht ka iku në Turqi, që nga Turqia pasaj iku në Angli, ndenjë disa kohë atje, edhe në thaneve që punoj me i shokë shumë i mirë, rrugën ja pagoj e se nëse kështë mundësim bënde shumë rruga. Tham pagoj 12.000 euro e djali. Lajmi i mbërritjes së Andit në Angli e shqetësoi familjen, mirë po ai këmbgulit të qëndronte pasi atje kishte shpresa se do të punonte dhe do të paguhej mirë. Vendin ku jetonte nuk e tregoi asnjëherë, vetë se familjes i thoshte se ndodhej në Londër të Anglisë dhe se ishte mirë. Sa herë ata e pyesnin për shokun që ndihmoi, ai nuk ja tregonte emrin. Sa herë nëna kërkonte t'i shihte fytyrën, i biri refuzonte dhe nuk e hapi kur kamerën e telefonit. Pa është i mirë o birë, thash i këti, po qarë njëri u eshtë, se kështë e merakun, si nenë. E shumë njëri i mirë, tha mami, tha mos ki merak, tha, për momenti nuk ndodhet, këtu ka dalë, tha. Pas disa kohësh pasaj, tha mazuna të shokun, në Angli, po se në qarë vendi, ku e dimne. Po emrin e shokut që e ndimoj dhe vajtë në Angli, ua tha? Emrin e shokut nuk na i tha kur, ajo më ka ngelur penkë, është një mister i pa parkur, se në base po të kështethe e ndiqka, do vinjë të dybinjë e Shqipërisan e mban, sa i pe këtesh ishte. I riu nga Pogradeci kishte përfunduar studimet për infermjeri me rezultate të shkëlqyera, por nuk mundi që të gjente një punë, ndaj kjo ishte arsyeja pse ai emigroi jashtë vendit. Nëna e tij, teksa pret çdo ditë një lajm prej djalit, të vetmet kujtime janë disa foto të Andit dhe një bluzë, ku në to janë shkruajtur dedikimet më të bukura nga shokët e tij të shkollës, çka tregojnë se Andi ishte vërtet një djal i veçantë. Do të të kujtoj, Angela. Kjo është historia. Kështu ka humbur djali juaj. Kështu. Do nisim pak e na pak dhe, ta kuptojmë qartë historinë e djalit i cili në atë kohë ka qenë vetëm 28 vjeç. Po. Dhe nuk janë pak, janë 4 vite. 4 vite. 4 vite që si ke dëgjuar zërin dhe s'ke marrë asnjë lajm për ti. Asnjë lajm. Vetëm me shpresën se merrte gjithmonë rallë, se thashte më kapin, kam ikur me gjitha të lekë të paktën, të mos të fut në borsë, thashte, të bej lekët, pas një viti pasaj më ori nga nëndori, i bera gjysmat e lekëve, dhe ishte shumë e qefë, se ja kështë e marat i shokut. Në mënyrë ilegale, kishte udhëtuar drejt Britanisë së Madhe, dhe fatkesish, si që ndodhë me një pjesë të mirë të shqiptarëve, që me një shumë të madhe parash, sakrifikojnë për të shkuar në Londër. Jetë më të mirë. Kështu me ndorinja shqiptare, por a është e vërtet kështu? Ja. A është kjo jeta e mirë? A ju humbi? Se është jetë e mirë. Por neve si prindër është një plagë shumë e madhe. Unë si nenë për shembull e përjetoj çdo ditë humbjen e djalit. Ti më tregove pak më parë dashur që djali kishte mbaruar dhe studimet e larta. Mbaroi studimet e larta për infermieri.
Po, më parë pe kësaj bëri një aksident, shumë të rëndë. 2 vjet ndej në shtëpi, shërbej vajbera, si çdo nen që mund t'i shërbej vlati të saj, pa rezerva. U shërua që e mirë, një vit, kishte edhe një vit pa të mbaron të studimet e larta, ka bërë shkollën për infermeri në Korçë. Mirë po, dëmtua rëndë, me paterica, me qafore, me hoqa të qoqa, vetëm unë e disë të qoqa. Me gjitha të ato arruan. Ai e mori veten. E mori veten, u shërua. Edhe mbaroj dhe shkollën, i zini makinë dispozicion nga kur të prindi të vej, gjithka për fëmine tia, vetëm që ta mbaron të, e kështë shumë e qefë këtë shkollë. E mbaroj shkollën si përfundim, i vajti pasaj drejtoj të spitalit, në i vitresht, aplikoj për punë, të e bëri praktikën, mori master, në provimin e Tiranës, e mori vetë me të parë, sa ju qenë kemë probim shumë i vështirë me sa kemi dëgjuar. Por pasi mbaroj shkollën, u mundua të sistemoj me punë? U mundua të sistemoj me punë, një vitresht i vajti në drejtoj spitalin për Gradec, mirë, mirë, më thoshtë e tha në bindë të supave, djali mirë, e këte kam pjutur për rezultate tende, kam pjutur që e djali mirë. Urdro, nuk filloj do të punë. U mërzit e asmase. Vendosit të emigronte, të largohi. Hyri në një punë, një tre muaj për kamerirë, a mos prapë, unë zdoj një ata largohinja si nënë, se në vinte kejtë se për gjithat shkollë, me gjithat o sakrifica, vinte edhe në shkollë, edhe në punë gjatë periudës të studimeve. Të studimeve, në kohën e Beharit. Po? Që t'i kishte për nevojat e veta. E qartë, kështu bën një pjesë e mirë e rinisë shqiptare. Jo, se vetëm ky, po të gjithë mundohen të sakrifikojnë, se ishte një moshë goca djalë. Po? Edhe ishte, jo se e kam unë e vlatë do të lëvdoj, po ishte shumë punëtor, punë e kështë në gjakë, nuk rinë të do të pa punë. Vini ndushimet verore, thoshtë të do punoj. A i vendosi të largohej nga Shqipëria? Nga kjo ishte shumë i mërzitur, një vitresht, po theme, bëri sakrifica, nuk ishte pa mundur për tyrë në punë. Pasaj tha unë do i migroj, do i këtha këtu, tha nuk qajt, nuk beta. Si mund të ri, tha unë, pas kësaj që beri përpjeke për të zhe në punë, yri një tre muaj i fermirë, se unë zdo një atali një tikte, se bëri një aksident dhe kësha frikë si nënë. E qartë, ti gjithë një kërkore që djali ti jeton të në Shqipëri. Ti jeton të në Shqipëri, se bëri shkollë, në sakrifikuam për atë shkollë dhe të rinë të aty. Mirë po ishte e pa mundur. Pra punë nuk desha ta linje si nënë, filloj një punë kamarira, ty punoj shumë mirë, edhe pjës një asje mirë, po ajdu i ta që ishte ardhra. Ishte shumë pak. Qartë të tjap ty, thoshte unë qartë mbaj vejtë. E shinte që shpirti lëftonte, se thoshte këtu, është e pa mundur që tjetosh. Që të kryoj familje, thoshte unë, dhe që të bja shu, me 10.000 lekë që mërte si kamarirë, e pa mundur. Kishte një shok në Turqi, i telefonon a e, në rrasë se më të gjohën e përshëndes, Nertili, litë shkollari. Po? Ishte i ndjalë shumë i mirë, a ju e priti, tha, në rrasë e ti, tha, nuk je kënaqo me pagën që merë aty kamarirë, tha, hajde këtu në Turqi, tha. Po mirë, tha, ta me ndoj njerë, më pjëti mua, thash, nasi mënyrë, thash, a birë. Po pjëte, thash, o njerë, sa është paga, se i di që ande do shfrytuzohet. E dhe si bëri e këta aksident, në nga kësa plagën në zemër që do veja... Dohet ishe gjithë gjithmonë, thoshe, mos i ndodhi diçka, e t'jem në Korejnë, për shemë, vete e vizitoj, e bej, kushte atje, do punonte, do shfrytuzoshe, si shtonë të gjithë shqiptarët që atje do të shfrytuzojnë. Vajti ati si përfundim, vajti vetëm për tre muaj. Shkoj në Turqi, që farë vëndi? Në Turqi, nuk e di. Në kjo shoku shkoj, kjo ishte shumë i mirë, e priti shumë mirë, e përshëndes në rrasë e më dëgjon. Edhe shkuan shumë mirë, atje ta mamë si kur e kësha në familjen time, këtë djalinë. Pra djalinë ishte i sigur? Ishte i sigur. Tek një person? E, mërte në telefon, po, jemi shumë mirë, tha, punojmë në një pasticeri, diçka këshu, bëshin edhe e mbëlsira dhe bukat. E qartë, po? Fjetjen e kemi atje, tha, të ngrenë të pirë, po, paga shumë e ullët, tha. Rreth 10 euro ishte. Aty, del një ditë, se si që unë atë rinjë, thonë ati pranarit, kam ka që kohë në Turqi, tha, nuk e një Turqin, të dalim njërë, tha, të pim një kafe jashtë, tha, puna ishte shumë e lodhur, shumë e lidhur, po? Edhe ishte orari shumë i zgjatur, se këta nuk ishin kohë që të dilin. Edhe aju, i mirë kupton këta të dy, thot, tili mire dhe anti, dilin për një kafe, të shkoni, se quna të ri. Dolën për kafe, po? E, dolën për kafe. Aty takon një shok, thot. A, takon një shok tjetër rastisht, do të qe? Takon një shok rastisht, ta atje këtë shokun e kështë patur në shkollë në Korçë, se kam barua studimjet e larta. E larta bashkë, po? Edhe lafosen me atë shokun, pi një kafe, thot, ku je me punë, janë pilan vend, thot, sa paguash 10 euro, kështë të shumë pak. Qarë orari ke, duke pjutur në krasime orarin, nuk pas ke gjatha.
Po s'kam qërë të bëjtha, unë këtu e rrë, tha. Pa për 3 muaj ne morëm telefon, e mori burri, hajde, tha. Po me shokun? Me shokun ishtë në të dy dhe pashkë, po pini kafe. Shoku që takoj, që i tha që merë shumë pak para. E, a i pasaj i tha, eshte një rasta, ikim në Anglita. Filandita niset një makinë, nuk e di me qa makinë e këshim. Dhe do më shumë nga Turqia në Angli. Nga Turqia në Angli. Dhe do të ndëpres për pak momente, po. Sepse kjo është momenti kyç i gjithë kësa historie, që a i takoj rastësisht një shok, po. Emrin të cilit ju nuk e dini. Emrin e cilit është një mister. Që ata udhëtuan drejt Anglisë të dy, mbritjen shumë mirë. Lekët ja ka paguar ky djali, se ky ku vetëm në Turqi. Çfarë ndodhi më pas? Çfarë ndodhi më pas? Nuk e dim. Ne nuk e dim, por ka të tjera detaje. Do t'i kujtoj ju, ndoshta i ke harruar. Por më lejo të jap reklama, sepse do rikthehemi në studio. Ti përmonde disa emra që ne kemi folur në telefon, uroj që mes ditën e sotme të zbardhim diçka nga Inshallah. Kjo histori, do të kalojmë në reklama dhe rikthehemi në studio. Inshallah, zoti. Jemi rikthyer në studio dashumiq dhe jemi me historinë e 32 vjeçarit Andi Klomollari, i cili humbi kontaktet me familjen nga Anglia pikërisht në 25 tetor të vitit 2018. Ai telefonoi nënën për herë të fundit, i tregoi se ndodhesh pikërisht në Angli, por ai nuk ta ka dhënë qytetin. Londër dyshon ju dhe e themi dhe ne në transmetim, por vendi se ku ka qenë në Angli ju nuk e dini. Jo, nuk e di. Po pse nuk tregonte djali me kë jetonte? Ku jetonte? Jetoj me një shok, tha, është shumë i mirë, tha. Unë si nene pyeta, tha shumë, është i mirë, obi se mos merë me në një punë të pistë, me në një diçka kështu. Dhe nuk keni faj, sepse lajmet që dëgjojmë për dëgjojmë nga gjitha, jo, po... merën këshu, jo, këshu, edhe unë dhe i buri e prostitim gjithmonë, me punë të pistë, jo, jo, më jo, ti mendje më thoshte mua në atjeke. Edhe si kapëm të shokun, ngeli ngushtës e tha, shqira e lartë, e themu prapë, insinuata ime, është i nenë. Sa kohë që ndroj ai në Angli, pra, sa ko patë t'ju kontakte dhe në momenti që telefonit i rezultoj fikur? Po, rreth në një vit e gjysëm. Një vit, pra i bi që a i kam bëritu në 2017. Po, në Angli dhe dhe në 2018 në keni pasur kontakte. Po. Për gjatë një viti, a ju telefononte shpesh, rallë? Rallë telefononte, se kam frikë se më kapin, tha, edhe kam gjitha ato lekë për të larë, se lekët ja mori shokut. A i shoku i kse marri, më pagoj 12.000 pound, tha. 12.000 pound po, për të shkuar në... Për të shkuar në Angli. Në Angli, po? Edhe si shkoj atje, a i shoku ishte shumë e mirë, tha, më tha, tha, po të duen le nga shpia dërgoju, mua kur të mi besh bemi, tha. Ska problem, tha. A të tërgoj djali qëfar pune bënte aty? Aty, tha, paketojmë goma, më tha, mua, bile një radhe apje kamerën, pa apje, thash, obishtë, se jam nenë, thash, duat të të shikoj, më ka marrë mali, thash. Për fytyrën tënde. Ose teknologjia ka përparuar dhe mund të flisë edhe në kamër. E, hapi pasaj, ishte veshur me një komplet kështu, më kujtohet si bizele, kështu si... Kominoshe. Kominoshe, edhe një kapel në kokë. Sa la fosëm, në siesë i shkon mirë, mirë, e mbylli telefon. Pse e mbylli, thashon, kure shikoj kështë e shkrojtur. Pas 10 minuta se po ngarkojmë, më ngarkonin goma. Pas që rekore mori pra pasaj. Pasaj folëm gjatë. Me kamerë sërish. Me kamerë sërish. E më i mirë jam tha ti pse kamera, po kamera këta shobi se... Nenë, thash, edhe si iku pas aksidenti, thash, mbas e lodhesh, besh. Me gjitha të ne i thamë, kur i kap në atë shokun, ktheu tha buri. Mbas e gjejmë në një punë, thash. Ky shoku ishte ai shoku që takoj në Turqi. Ai shoku që takoj në Turqi, i thash unë në penga jeshtë, mi po nuk... Ma merte mendja kur që të ndodhte kjo që të prishim kontaktet. Edhe nuk ju vura shumë. Po ti çdo ta dish, ti ja të them unë tha. Ti nuk e njeh shokun tha. A i shumë i mirë, tha. Mirë, tha, shumë tjeti i mirë për ty, tha, shumë se zire e mben, imaginojë, ta shia në një dhomë, kur të ndo ando, pinë, të lidhë gjithë shka, ke prasish. E qartë, ta të ndani qira në bashkë. Bashkë, qira në bashkë, gjithë shka. Jo, tha, i shoku shumë i mirë, tha, ti mos ki me rakë, tha. Ne për të shoku ndim pak detaje, dim që është nga juglindja e Shqipërisë, po? Ka bërë dhe i studimet e larta në Korçë, në Korçë dhe djali juaj është njohur në fakultet, në shkollën e lartë, në Korçë. Pra, ne dyshojmë që ai është nga juglindja e Shqipërisë, meqenëse edhe studimet i ka bërë aty në Korçë. Por nuk kemi të dhëna, di moshën e tij, sepse janë bashkëmoshatar, besoj. Që bie dhe ai person tjetër. Bashkëmoshatar, patjetër, përderisa ka mbaruar shkollën. E qartë, i bie që ai të jetë 32 vjeç. Po, diçka e këtilla, mund të jetë një vit më i vogël, çon cika. Bashkëmoshatar pa rëndësika. Sepse në momentin që ju na i treguat këtë histori, ne menjëherë filluam të bëjmë disa kërkime. Dhe mësuam nëpërmjet lajmeve në arkivën e Report TV që ruajnë të gjitha për arrestimet që ishin bërë në vitin 2018. Shqiptarët që ishin arrestuar pikërisht në Londër. Dhe ishin shumë. Shumë.
Një ngjarje që ishte diku rreth muajit shtator 2018. Një muaj përpara se ti të humbisje kontaktet me djalin, tetori që humbur kontaktet. Djali kur ta ka dhënë informacionin që djali shoku i tij i dhomës u ndalua nga policia? Po nuk e mbaj mend, si të themun. Sa iku nga Turqia ky, punuan ca kohë, jemi mirë tha. Po. Pastaj si e morëm nëse merrte rrallë, se thoshte ka marr gjithë ato lekë dhe mos më zejnë. Edhe nuk dilte kështu. Tha pastaj tha mazuna atë shokun se doli në Sheshta, ishte një koncert ta. E qartë. Edhe e zunë, thashun, po tashi vejt, po ja, tha, unë tashi m'geli qira, m'geli kjo. Ne i tham, ktheu tashi, nuk duham që të vuash atje. Por ai çfarë ju tha, momenti që ju i that, të rikthehej në Shqipëri? Po tha, unë aty ishe, tha, e provova, tha. Ishte shumë i zgënjur nga jeta që beri këtu, se një vit rresht, beri për pjekje për punë. Nuk gjeti dot, unë prap me zore mbajta, si të them, tre mua, hyri në kamari, e kështë e buri shok të njotur, i tha, kshu kam djalin, tha, për kostisht, tha. Kam mbaruar infermeri, po deri sa të hapet në një dritë jeshile. Se i thati drejtorit, po të kemi në inventa, do të asistemoj. E qartë. Atëre, nga kërkimet që ne kemi bërë, në muaj shtator të vitit 2018, një muaj për para se djalit të humbiste kontaktet, kemi mësuar një emër dhe një mbiemër që është arrestuar nga policia në Londër, dhe ajo që përkon është Po Gradeci. Vendilja e tij është Po Gradec, i ri shqiptar i cili arrestohet në një shtëpi bari, por ne nuk e dim nëse është shoku i djalit tuaj. Unë thjesht po t'i jap një lajm se ne po bëjmë disa kërkime për të gjetur diçka dhe për të zbardhur histori. Pra, një i ri shqiptar. Emër nuk kanë dhënë? Kemi emër dhe mbiemër, por unë nuk dua ta bëj publike sepse ne ende nuk jemi të sigurt nëse ky person që është arrestuar në muajin shtator të vitit 2018 në një shtëpi bari, kapur nga policia në Londër, është personi që ne po diskutojmë, ndaj s'dua ta bëj publike. Ndërsa në muajin dhjetor të po atij viti, 2018, në një aksion të policisë, janë arrestuar 20 shqiptar, po në shtëpi bari. Por prap, këtu janë informacioni që unë po t'i japë, por ne ende nuk jemi të sigurt ka lidhje me historinë e djalit tuaj, se ju po më tregoni që djali nuk ka punuar në këtë lloj pune. Jo, jo, ai ju e keni parë vetë me kamër që ai bënte një punë. Jo, po ngarkojmë goma. Të lishme, pavarësisht se ishte ilegal në atë vend. Edhe gjithmonë e pyesnim, gjithmonë e këshillonte burri me punë të pista mos u merr. Po. Sa iku vetëm për 3 muaj në Turqi, ke parasysh si bëri atë aksidentin, u mërzit jashtë mase dhe tha, "Dik, shkoj," thamte. Se njinim atë djalin që do vinte. E qartë, emisioni pa gjurmë, pavarësisht po? Shikohet masivisht nga shqiptarët në Londër, ndaj është rëndësishme që në këto momente t'ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Londër, kush e njeh Andi Klomollarin, regjia do më ndihmoj me fotot e 32 vjeçarit, ai është nga Po Gradeci, ka humbur zhvilloi kontakte me familjen në datën 25 tetor të vitit 2018. Ju bëj thirrje të dashur miq, nëse keni informacione, keni parë diku e njini dhe ju drejtohen pikërisht shqiptarëve të cilët jetojnë në Londër, jeni të lutur me njëherë të kontaktoni me studion e emisionit pa gjurmë, u vazhdimisht i jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular, që ndodhet poshtë ekranit tuaj, pasi kjo nën ka 4 vite, që nuk i dëgjon zërin, që nuk ka asnjë lajm për të birin. Asnjë lajm. Dhe të mungon. Është shumë e rëndë për një nen, po e vuaj shumë, jashtë mase. Nuk e ma merrte mendja kur që të... Ishte njëri shumë i dashur, punëtor, me shok, me duket si endër, që të mos telefononte dhe që të shkëputje marrëdhënie telefonike, kur nuk mund ta imagjinonja dot. Tashu, do t'i viresha që t'i thosha penga ishte ai shoku, e do t'i binja shqiptarën e mbanë, do t'a gjenja se s'ben, sa i mbase mund t'jetoj dhe këte. Ai shoku the, mbase është këtu, mbase është atje në burg. Po them un prapë mos nga që nuk i dilte e sapi, mos u kthye prap në Turqi, edhe këtë. A dyshoni se ndoshta mund të dyshoj me sërish dësh rikthyer. Se tash u ktheu në Shqipëri, në Shqipëri nuk kthejm tha. Unë aty e provova, iku shumë i zgënjur. Shkollën e mbarova, një vit rreth tha aty, s'mu hap as një lloj pune. E them unë mos kush e di, unë si nen mendoj, mos është në Turqi prap. Por nëse ai është rikthyer sërish në Turqi. Mos është kthyer prap, them unë, se atje. Por çfarë pengonte të lidhte kontaktet me ju si nan? E po çfarë, ku e dim neve se se qarë përpunon. Base i vjenë si zorë të thotja që nga Anglia, i kun Turqi, unë them, këto janë gjitha mendimet e mia. Mos i vjenë si zorë që thotë, ua, nga Anglia, ky ka vajtu prap në Turqi. Nuk e mendoni që si që unë ndalua dhe më pas u arrestua shoku i ti, mund të këndodhur e njëta i gjë edhe me djalin tuaj më vonë? Edhe mundet, pa përderi sa s'kemi jasë një lojë sinjalizimi, edhe mundet.
Si të temë në shkreta. Mbase ky shoku mund t'ju merresh, atje me atë punë, a mbase e shfrytëzon, themunë, mos e ka futur në shpibari. Se një radhe na tha kështu si, ashu, si... Në telefon? Si azun shoku, në telefon. Çfarë tha? Tha, unë mund t'i këtha janë ca minira, tha, të punoj atje, tha. Minira? Po, telefoni, tha, atje nuk të lejnë as telefon, mundësia komunikimit, tha, të mos temë është zero, tha, po është shumë e radhe. Ne i thamë në asnjë mënyrë. Se minirat i kemi patur këte, vritë njërës, ben, si të shikemi atje në rrethin tonë. Jo, thanë, babi, thanë, nuk janë minira, shu, tha, ja. Këtu janë shumë të mekanizuara, i thonë, me trotha, edhe janë me kushtet mira, ishte lafi. Nuk janë që, se atje në rrethin tonë, ka në mburit gjitha ta njërës, këshu, në për minira. E the mund, mos e futi në shpibari, e shfryzon ai shoku. Në do shta, ju ka thënë këtë gjë për t'ju paraprishë, për t'i merte dot në telefon, se mund t'ishte izoluar në këtë shpibari, mund t'ishte izoluar, edhe kjo mundësia është, se kam dëgjuar plotë, se unë ndjek shumë këtë emisionin, edhe kam dëgjuar që thonë, kapën këte, ishte në shpibari, ishte këtu, se the mund janë moshe re, rëmbejnë nga lekët, edhe janë jashtë kontrolit, pasa ishte aty, ne nuk e linim të... Bën të çdo punë dhe kam fjalën për moshën e ti dhe punë të pista kur, në asnjë mënyrë. Keni bërë një denoncim për humbjen e djalit? Kemi bërë, po si. Në polici, ka mbi një vit që vëmë rreth atje, kontakti fundit ka qenë me policinë e Pogradecit, më 21 tetor. Po. Atje, a ju na i preu atë, tha me mua, tashi, tha, unë kam shpërndar foto, tha, nga i do në Interpolit, tha, nuk kemi asnë gjithë rreth, tha. Në burg, tha, të sigurojnë që nuk është, tha. Larkë qofta edhe ati në morgë nuk e shta. Policia ju ka thënë që nuk ndodhet në asnjë burg në Angli? Në burg ta, e, në Angli. Nuk e shta, në asnjë mënyrë. Po këtë verifikime ka bërë në përmjet ambasadës to? Po, në përmjet ambasadës. Se desha të pyesja. Kam shpërndar foto, tha. Ju jeni lidhur, keni një përgjigje zyrtare nga ambasada, pra keni shkuar në Ministrinë e Jashtme për të lidhur me ambasadën tonë në Londër, ku aty të merrni një përgjigje zyrtare, sepse është një përgjigje shumë e rëndësishme në momentin që ambasada thotë që ky emër dhe ky mbiemër nuk figuron as si burg në Londër. Jo, ne kshu na ka thënë. Këtë përgjigje na dha, me 21 kishim kontaktin e fundit po? Me policinë. Në burg nuk eshta, edhe larg qoftë unë jam nesër, më thotë goja, në morg nuk eshta, ai diku ka hyrë, punon tha. Po tash se ku tha? E them unë mos është në këto shtëpi e barit, mos u kthe prapë në Turqi. Në burg nuk është, në morg nuk është, ka thënë policia. Dhe aty nuk është, tha, se po të, po që se ndodha, ta thonë, tha, ta nuk plaken, ti e nenë, tha, ty të vjen keq, tha. Mirë, policia mbas e ka thënë, ne nga vetja e vese, kjo, unë nuk besoj të jetë një përgjigje zyrtare. Nuk e di, ne vajtëm një vit rresht. Ne do kemi kontakte me policinë e Pogradecit për të mësuar. Çdo muaj bënim kontakte, hapëm gjyq, që ta kërkonim atje. Unë të premtoj që do lidhemi me policinë e Pogradecit për të mësuar. 21 tetor, ne kishim kontaktin e fundit. Pa tjetër. Për mua tha, thashë unë ju lutem, e vuaj shumë, thashë unë jam nenë. Neve, ka që e patëm, tha. Me neve, tha, tashi, ku kini aplikuar diku, tha, thashë unë kam aplikuar dhe në misioni pa gjurëmë. E gjatë. Vetëm këtu kam besim. Më të falenderoj për besimin që ke, sepse ti vërtet na ke telefonuar që në muajnë shumë erë. Po, ka gati një vit, shumë erë. Jo, në shtator jemi lidhur, bashkë të dyja personalisht jemi lidhur në shtator, por në sezonin nisëm shumë e vones. Ndaj, dje kemi startuar sezonin për këtë vit dhe je në studio. Po, ju ka informuar dhe stafi im me të gjithë familjarët është lidhur dhe e ka sqaruar pikërisht pse kemi hyrë me kaq vones në studio, por këtë sqarimi kemi dhënë edhe për publikun, por rëndësishme është që ne tani jemi live ora 15:30 çdo ditë këtu në Report TV. Unë e dashur të premtoj që do lidhim me policinë e Pogradecit për të mësuar nëse ata kanë marrë një përgjigje zyrtare apo e kanë thënë diçka nga ana e tyre, por ne do lidhemi edhe me ambasadën tonë në Londër për të mësuar pikërisht këtë të vërtetë ndodhet apo jo në burg. Është shumë e rëndësishme. Shumë na thanë. Nga nuhatja ime personale, si gazetare duke u marrë me këto raste për ditë, ndoshta mund të ketë përfunduar në burg. Edhe mundet. Sprijashtohet mundësia. Të rinja mbas e rrëmbeu pas paras. Ç'të them unë shketa, unë po të dinja se ku ishte, nuk vinja në këtë emision. E qartë, këtë gjë e besoj, thjesht ne po diskutojmë dhe po ngrem hipoteza. Po tishtë, ju nuk keni ardhur vetëm, keni ardhur dhe me bashkëshortin. Ilirian Klomollari, i cili ndodhet me Frardi në këtë momente dhe i përshëndes të dy. Frardi nga spitali ka kaluar më një herë dhe ka takuar babain e Andit, i kam të dy dhe i përshëndes. Përshëndetje edhe një herë Frard. Përshëndetje Odeta, ndodhemi në ambientet e Report Televizion me Ilirianin.
babain e Andit. Unë duhet ta pyesja në fakt zotin Ilirian, cila ka qenë biseda e fundit që ai ka bërë me Andin, me djalin e tij? Po, me Andin kemi biseduar deri në fund të 2017 dhe kontakti i fundit është bërë me tezën e tij në 25 tetor të 2018. Po. Ku të cilës i ka shkruar që teze mirë jam. Në telefonin e saj, me njëherë teze e saj nga Greqia, na ka telefonuar ne që unë komunikova me Andin ta. Dhe po? Është mirë, mos kini merak. Ky ka qenë kontakti fundi praj i 2018, do më të si kontakt kështu. Po ju si prinder, pse kishit komunikime të vakta, si të letë themi? Jo, ajo ishte vetë rallë, do më të se më ka policia, ka malë se kështu, do më të më zejnë, mua letrat më kanë baruar, e ke parasysh. E prandaj fliste rallë, njërë më 2-3 muaj, njërë, pse ne telefon të mirë s'kishim faktikisht. E qartë. Merim telefonin tjetër, në thoshtë e doli Andin në... Me kamerë asë njërë nuk pranon dhe të fliste? Jo, këshu, shumë rallë me kamerë, me fjallë, shumë rallë, edhe i thoshtë, unë këshu, ore, ne dhoma kur ri, pse këshu, vinte me një, si kapuqë, si bluzë, këshu, e shtotë, thoshtë. Po mirë më në tizë dritën të qëgoj fityrë një, e, në ambjenti kur rinte, kur ishte tek Tili, në Turqi, në sa atje jo. Në Anglia asnjëherë me kamerë. Jo. Frart, të lutem, sepse nëna ndoshta babai nuk e mban mend, nëna tregon që një moment kur ai ka qenë në Angli, e ka hapur kamerën dhe nëna e ka parë që ka qenë i veshur me kominoshë, ka qenë në vendin e punës. Po. Po, deda. Po, kështu ka qenë. Tamam. Po, domethënë ai e ka treguar dhe vendi ku ka punuar. Po, ai thoshte që si ka thënë ti jemës, më tha mua gruaja se erë fliste me atë erë me mua, me po. Që unë punoj në një ambient që paketojnë goma. E qartë. Goma makinash, të ndryshme, në magazin. E beson, e keni besuar djalin? E keni besuar djalin se u ka treguar të vërtetën? Po, unë gjithmonë besoj, ai jo, dëgjoj, ai në karakter ishte njëri shumë i sinqertë, i ndijshëm ishte, domethënë. Edhe unë si prindë besoj me fjalë, po tani atë çfarë thana mund të ketë ndodhur mbas asaj si kanë zënë atë shokun. Mbas edhe na ke njëu që punoj në një ambient tillë dhe merresh edhe me një punë tjetër. Po pra, prandaj po të pyes sot 4 vite. Po, sot 4 vite pas humbjes. Kur i kujtoni fjalët e tij, po, mund mendoni se ndoshta djali se ka treguar të vërtetën? Unë arsyetoj, them se mos kush e di që nga ajo që i zun shokun dhe presionet që mund të kishte u kthye prapë në Turqi. Edhe ju besoni si bashkëshortja. Në vendi ku ka qenë, se, ose në është kapur në shtetë tjetër edhe që nga i momentu nuk di çfarë insinuate të krijoj me fjalë. Ndërkohë të lutem. Një bindje kam kështu në ato veprimet që bënte që mos është kthyer përsëri në Turqi. Pra, edhe ju si bashkëshortja. Edhe ajo që ore ti si ke nga Anglia, vjen prapë me pak edhe nuk flet fare. E ka hedhur telefonin edhe se e qartë, këtë dëshoni dhe ju. Kishte edhe një mbas aksidentit, kishte nga një, kështu si kur bëri aksidentin, dhe një 2 vjet e ca me patërica. Po. Mirë, edhe kishte këtë problematikë që herë bëshe nervoz nga ilaçet, nga këto. E kuptoj. Por ndërkohë, ju keni qenë në polici dhe ma qartësoni pak, ju lutem. Çfarë ju ka thonë policia? Ju ka thonë policia që kemi bërë verifikime, kemi një përgjigje zyrtare nga institucionet që djali juaj nuk siguron asnjë burg në Londër, jo në Londër, në Angli, se ne nuk e dimë kodin. Në disa seanca që kemi bërë neve, takime, që keni ishe bajtë, tre gjyqtarë dhe më pyesnin me fjalë. Ai gjyqtar që ishte ka kaluar në gjykat. E qartë. Po, nga policia, prokuroria dhe kaluan gjykatë, që shpallet si i humbur, do më thënë, e ke parë sush... Po. Nga, e quen ata. Ndërkohë, mua në seancë, me seancë, më thoshin neve e kemi dërguar letër Interpolit. Po? Për të ditur vendodhjen e zotërisë, në qëfar gjendje ndodhe. Bëm seancën tjetër, më tha përgjigja tha është nga Interpoli që, si shme thoshte kjo, gjyjtari, me vjetë, që nuk ndodhet në burgje. Do verifikojmë nga policia e kufirit, policia kufitare. Në basë seancës tjetër pasaj, më thanë, përsëri nuk kemi informacion se ku ndodhet ky person. E qartë, ndoshta... Më bën pyetje, mos kushtë di... Po. Më bën pyetje, mos kushtë di ka patur nëjë problem me drejtsin, djali kur ka qenë këtu dhe fshijet, gjerë këtu, me sa kam dini unë si print jo, thash, na ju nuk ishte konfliktuas. Nuk kryon të probleme. Tani, zyrtarisht, që të më thoshtë e more, më tha këshu, policia apo gjykata që ore ajo nuk ndodhet në asnjë burg, nuk na kanë thënë. Si thoshin ata, me korrespondencën zyrtare që kishin vetë gjykata, me atë
Këto përgjigje ta. Ne do mundohemi tani, si gazetarës. Tani mundet tjeta ju edhe në burke edhe ku do. E qartë. Nga ambasada tjo, nuk kemi verifikime. A i gjurmët e fundit i kanë në Angli dhe ne aty do të nisim kërkimet. Ndërkohë unë bërë atire gjithë shqiptarëve që jetojnë në Angli, besoj që a i ka patur miqë dhe shok aty, sepse ka qëndruar gjatë, nuk ka qëndruar vetëm një natë dhe është larguar. Normalisht që ka shok edhe miqë në Angli, dikush atë e nje, unë uroj dhe shpresoj, kam besim të teleshikus të Report TV që do na telefonojnë. Shumë të faleminderit edhe juve për emisionin. Juve vetëm të lutem, është shumë e rëndësishme, domethënë që njerëzve është shumë ju faleminderit. Ne nuk dimë si t'ju falenderojmë, domethënë se nuk gjejmë fjalë. E qartë. Ne duam një kontakt që ore është gjallë ky njerëz të paktën ne si prindër. Ne e prezantuam për herë të parë, se s'ka ne. Ne e prezantuam për herë të parë këtë histori, për herë të parë e prezantojmë në studion e emisionit pa gjurmë këtë histori dhe do nisim me njëherë kërkimet. Por, në fakt, personi i fundit që e ka takuar fizikisht, ka qenë Nertil Litçkollari, miku i tij në Turqi. Ai ka qenë prezent kur ai ka takuar atë shok që është anonim për juve. Po. Atëherë të lutem, do qëndrosh aty në lidhje. Ilirian, ndërkohë e dashur, ky person kam rritur në studiot e Report TV. Për të na i treguar live dëshmin, çfarë ndodhi atë natë, kur ata dolën për një shëtitje, dhe djali juaj rastësisht takoi një shok tjetër, dhe ky i fundit e mori me vete dhe e çoi në Angli, dhe aty humbi gjurmat. Është futur në studio Nertil Litçkollari, unë e ftoj të vi, mund të uleni, dhe ju falenderoj nga zemra, që e pranuat ftesën tonë dhe ka ardhur. Mirëmbrëma. Si jeni? Faleminderit. Ka ardhur si një dëshmitar për të na treguar pikërisht çfarë ndodhi atë ditë. Tash do ta nis që nga fillimi. Po. Unë jam Nertil Litçkollari, prezantohem. Dhe kam ndëntur në Stamboll rreth 7 vjet. Po. Kam punuar në një pasticeri normale. Po. Dhe atje neve në vitin 2017 kishim nevojë për punëtor. E qartë. Në mënyrën që të merja një shok të mirë, si i thon fjalës. Po. Edhe i rash konkretisht Andit Kromallarit. Ai erdhi me autobus në atje. Pastaj ndenti disa muaj. Këtë muaj nuk më kujtohet se mbaj mend mirë. Po që ja kaluam shumë mirë. Ja kaluam shumë bukur. Nuk i rash person që të ketë kontakte fizike, për shembull që të jetë acarus, është person i qetë. Jam rritur gjithmonë, kemi ngrënë, kemi pirë, kur i thonë fjalës. Nuk është person që problematik ose person i keq. E qartë. Ju filluat e morët, si punëtor, të punonte, a ju sistemua. Dhe fokusohemi pikërisht tek ajo ditë kur ju vendosët të dilin një shëtitje. Dhe më tregoni qytetin që keni jetuar në Turqi? Unë kam jetuar në Küçük Çekmece, Sefakö, Kemal Pasha, Mahallesi quhet zona. Unë asgjë nuk kuptova, por ata që njohin atë vend e din mirë. Mirë, atë ju keni jetuar aty. Ndërkohë ju dolët një shëtitje pikërisht në këtë vend. Ishte diel, ne çdo të diel kemi patur pak punë. Dhe atë diel unë i thash, të marri brazej, dalim shëtitje. Në momentin që dolëm shëtitje, po aty në zonë ku jam unë, po? Unë banoja, ishte dhe një universitet. Po? Nga një lokal i universitetit del një person tjetër, që unë nuk e njihja atë person. Po? Dhe personi është enigmë, si për mua, si dhe familjarët. A i takoj dhe... Dhe takoj atë dhe unë normalisht u largova pak metra më tutje. Po? Ata biseduan aty, kur u afrua tek mua, i tha, kry ishtë një shok i universitetit. Po? Është një shok nga universiteti. E qartë, një shok nga universiteti. Atë, po? Që unë nuk ka i kam barbo universitetit. Ata u takuan që ndruan gjatë bashk? Jo, as 2 minuta gjë nuk qëndruan. Ai të tregoi çfarë kishit diskutuar me këtë shok universitetit? Jo, as pak. Jo, por si vendosi që do largohi në Angli? Nuk e di, ishte ndoshta nga këto dëshira që ka parë për televizor ose nga këto rrjete sociale që sepse nëna thotë që ky person që takoi, ky ishte ai personi që i premtoi që do ta çonte kundrejt një shumë parash pikërisht në Angli. Në Angli. Por të mendosh, ai ka paguar 12.000 pound, gjithë të cilën ai nuk i kishte ato para në atë moment. Atë unë nuk kam në informacion, se ma nuk më ka thënë gjë. Thjesht kam pasur këtë shok, kam... E takoj atë ditë, e kuptoj, e takoj atë ditë që duran 2 minuta dhe ju këthyet prapë.
Jo, ne vazhduam rrugën për shëtitje. Për shëtitje, e kuptoj. Pastaj u kthyem më darë. Ai u kthye në punë, si u ndave ti pikërisht me Andin? Unë punishtja jonë nga dyqani ishte largë. Dhe në ato momente unë punoja natën, ai punonte ditën në punishte. Turni, po, ishte ndarë me turne, e qartë. Kështu unë vija, flinja, edhe kur ai punonte. Ai një ditë bukur më tha mua, tha unë do iki në Angli, tha. Unë e mora si me shaka, thash, unë e iko që unë më lera. Sa ditë nga takimi që ishte bërë me këtë shokun, të shprehu dëshirën që donte të ikte? 3-4 ditë. Pas 3-4 ditëve? 3-4 ditë ka qenë. Po? Pas taj më merë telefonin e punës, thotë, vla, unë e se do iki, thotë. Ku do iki, thashmë, në ora 2 e natës, unë isha në punë, natë. Po? Po, unë do iki, thotë, ti ja kalosh mirë, mërë pafshmë. Kjo të tërgojnë një detaj se me këtë do ikte, jo, qështë? Jo, as pak, as një detaj, as një loj arsye, pse, qështë, je pyeta mos je i pa kënaqur nga ne? Jo, mos ke ndonjë gjë nga mua, jo. Mirë pafshmë. Ky që kontakti i fundit me atë. Por ato 3-4 ditë pasi të shprehu dëshirën nga momenti që takoi atë shok, a doli herë të tjera e takoi atë shok? Apo shkëmbyen numrin atë ditë? Atë nuk e di se unë vija në punishtja, në vendin e fletjes, edhe rrinja rreth një gjysmore aty, pinim nga një çaj se kështu e kemi si ta ditë. Edhe ikja, unë vazhdoja turnin tim. Pastaj ditën se këta takonte, se çfarë takonte, se më ke fliste, nuk e di. Ti nuk ke informacione. Jo, nuk kam informacione. Por ai mbriti shëndoshë mirë në Angli, se këtë gjë na i konfirmon nëna. Ai nga 2017 deri 2018 që ka qenë në Angli, ka pasur kontakte të vazhdueshme me nënën. Gjatë asaj periudhe juve ju ka telefonuar? Mua vetëm një herë më bëri një mesazh nga Anglia. Nga mesazhi i tij që vëlla un arrita, jam shëndoshë mirë kaq. Me një numër anglez apo numri që mbante në Turqi? Po nuk e di atës. Nuk e kujtoj. Që... Pra vetëm thjesht ju njoftoj që mbriti në Turqi, asgjë më shumë. Duke ditur që jetuat me Andin, bizetonit kur kishit kohën e lirë, ju vetë, si një shoku i mirë i tij që sot fatkeqësisht është i humbur, çfarë dyshoni? Nuk dyshojnë diçka tek ai, se ai ishte një person që nuk kishte ndonjë gjë fizike, ndonjë gjë të keqe. Ma nuk po ka erdhur ndonjë gjë e keqe nga ai, që nga fëmijëria. Deri në këtë moshë që jam unë sot, se unë e kam njohur që 5 vjeç. Jeni ose 6 vjet. Në një farë mënyrë bashkë. Unë nuk kam parë një të keqe nga ai, përveç se ndihma, përveç se mbështetje. Se ai është një vit më madh për me. Ertil, ta bëra këtë pyetje sepse nëna edhe babai që pata në lidhje, kur pyeta çfarë dyshoni për djalin, të dy më thanë ne dyshojmë që ai mund të jetë kthyer në Turqi. Po edhe mund. Ju vetë jeni larguar nga Turqia, jetoni në Shqipëri përfundimisht? Po, për momentin po. A mundemi ne të bëjmë ndonjë verifikim nëse ju keni kontakte në vendin ku keni jetuar? Ndoshta Andi mund të jetë rikthyer aty? Unë ju sugjeroj. Për të na ndihmuar, thjesht dyshimet që kanë nëna dhe babai, ti verifikojmë. Unë ju sugjeroj që siç keni ju një program të tillë në Shqipëri, është një program në Turqi, po? Në ATV. Atje mund të bëni kontaktet. Missing People është në çdo shtet tashmë. Ky program është si motra kudo tashmë në botë. Missing People çdo shtet e ka, çdo televizion e ka një emision të tillë, edhe Turqia padyshim që e ka. Po. Mund ta hithni atje. Po, që të lidhemi kontaktet me kolegët për të bërë kërkimet. Por ndoshta personat që janë atje, që kanë qenë, se janë të larguar tash ata e juaj. Mund ta bëjmë, por thjesht fakti që ai ka humbur në Londër, dëgjojmë të fundit janë nga Londra, ne aty do t'i nisim kërkimet. Por ndoshta të pyeta, ndoshta ti ruan ndonjë kontakt nga vendi punës, ke ndonjë shok për t'i bërë një telefonat, një SMS, as rikthyer Andi aty, ka takuar dikë për ta bërë si verifikim. Pa të vënë ty në siklet, pa jo, të shim. Jo, ma, nuk më vënë siklet as pak, por grupi im që ka qenë aty është larguar nga puna, siç jam larguar, unë jam larguar edhe të gjithë. Dhe që një kohë e shkurtë që u larguan, mbas 2 muajsh, mbas 3 muajsh, mbas 4 muajsh. I fundit për atë grupi që u larguan vetëm unë. Keqan ti. Paguanin pak atje dhe iken ata, nuk u interesonte. E kuptoj. Gjithsesi unë do ta falenderoj nga zemra Nertilin, sepse Nertilin sapo e kemi marrë në telefon dhe i tham që do flasim për Andin, jemi kërkim të Andit, ai më njëherë pranoi të vinte dhe të tregonte atë që ai dinte, atë që kishte jetuar me djalin tuaj në Turqi. E falenderoj sigurisht nga zemra, falenderoj që morë rrugën dhe udhëtove drejt Tiranës. Ndërkohë unë do vazhdoj të bëjtirje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Londër, nëse e njohin 32 vjeçarin Andi Klo Mollarin, rregjia të më ndihmoi me fotot që familja na ka vënë në dispozicion, ndërkohë që kemi edhe pasaportën televizive. Ky është 32 vjeçari nga Pogradeci, Andi Klo Mollari, dashur miq, i cili u largua drejt Anglisë
në mënyrë ilegale u fut në këtë shtet, ai mbërriti shëndoshë mirë, telefonoi familjen e tij, për një vit pati kontakte të rregullta dhe telefonatën e fundit ai realizoi me tezën në Greqi, pikërisht në 25 tetor të vitit 2018, duke i thënë se ishte mirë. Kjo është telefonata e fundit, më pas telefoni i tij rezulton i fikur dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e 32 vjeçarit që në atë kohë kur ai humbi kontaktet e theksoi ka qenë vetëm 28 vjeç dhe kanë kaluar plot 4 vite. Nëse ju keni informacion, mos hezitoni, me njerë na telefononi. Ndërkohë që duaj dhe njerë babajnë Ilirianin, ta kem në lidhje, është bashku me Frardin, pasi po shkojmë drejt fundit, ndërkohë si Ilirianit, por edhe nënës, por edhe Nertili që tashmona u bashkua në këtë studio, ne do të vazhdojmë kërkimet tona. Unë të premtova që më njëherë pasi mbyllim emisionin do lidhem me policinë e Pogradecit për të mësuar detajet aty dhe më pas do të nisim një kërkesë zyrtare në emër të emisionit pajgjurmë ambasadës sonë në Londër për të bërë disa verifikime. Por uroj dhe shpresoj të kemi telefonata dhe ndërkohë që më njoftojnë që kam bërritur një telefonat. E kam babain. Zot Ilir, të kam? Ilirian. Po, po. Atëre në lidhje drejt për drejt. Po, të kam. Dhe e dëgjoj zërin tuaj, e kam dhe imazhin tuaj. Ndërkohë dua të dëgjosh me vëmendje, sepse kam pritur një informacion dhe unë dua në këtë momente zërin e Eldës, kryeredaktores apo Gjildës, e cila ndodhet në regji dhe presin telefonatat, të më japi lajmin që kam bëritur. Faleminderit. Jo, nuk kam audio në studio. Lutem regjia audio në studio. Për... Odet, më dëgjon? Tani të dëgjoj, po. Po. Sapo kam komunikuar me një person i cili dëshiron të mbetet anonim, ka një informacion lidhur me 32 vjeçarin, ai thotë se ndodhet në një burg, nuk po e tregoj vendin, sepse ndodhet në një burg. Flasim për Anglin. Po. Ai thotë se ndodhet në një burg. Të paktën kaq më komunikoi, gjithsesi unë do të mbetem kontakt sepse ai më premtoi se do më lidhte shumë shpejt. Megjithatë, kjo mbetet për të parë. Gjithsesi, të falenderoj Elda. Të rëndësishëm fakt për Të falenderoj sepse kam mbritur informacionin i parë. Falenderoj shqiptarët që na ndjekin në Londër. Dikush na ka telefonuar, është duke na ndjekur live në këto momente. Zoti Ilirian, besoj që po më dëgjon në këto momente. Bëriti informacioni par, një shqiptari që jeton në Londër, i cili na ka treguar se djali juaj Andi Klomollari ndodhet në një burg. Ka dhënë dhe vendin e burgut, nuk e kemi bërë publike në këto momente, kështu arsyetoi Elda, kryeredaktorja, dhe bën mirë, sepse duhet bërë disa verifikime dhe kërkime dhe më pas që të themi jemi në rrugën e dur. Pra, dyshohet se ka përfunduar në burg, atë që diskutuan të dyja. Ne them qoftë vetëm të jetë gjallë. Edhe të telefonoj që unë jetoj, për mua si nenë. Kjo është më e rëndësishmja. Pa tjetër. Problem. Nuk se, ka... Tashi kjo u be ke burgu të bësi këshu, e ke prastysh që gjithë shqiptarët... Nuk ka problem, unë ka rëndësi t'ja dëgjoj zerë njerë. Po, Ilirian. Rëndësi t'ja dëgjoj zerë, ka të thotë, që unë jam mirë. Shumë, shumë. Për ne kjo ka rëndësi. E qartë, e qartë. Po, Ilirian. Ta dim në vendin që të vejmë dhe të atakojmë, në rest të në lejohet, ke prastysh se... Jam nen, 4 vjet kontakt pa bërë me fëmijën, është një gjë shumë e vështirë. Vetëm ai ka informacionin e rregullt këy për këtë person e ka emrin, ta ka dhënë emrin. Po patjetër, ka folur gazetaria dhe ai është duke na ndjekur live në këto momente, e ka parë foton e djalit tuaj, ka dëgjuar historinë dhe ka dhënë këtë informacion. Por ne do flasim pas kuintave për ta verifikuar me detaje e dashur, ndërkohë që shikoj edhe Ilirianin që është prekur në momentin që e dëgjoj këtë informacion. Ilirian, e rëndësishme është të jetë shëndoshë mirë. Do shta ka përfunduar në burg, ne nuk i dim situatat të cilën ndodhe djali tuaj dhe arsye pse ai nuk kontakton me ju. S'ka problem, mjafton që është atje dhe është gjallë, kjo është më së rëndësishmi për ne. Pastaj ju faleminderit. Ne do t'i vazhdojmë kërkimet, padyshim do t'i vazhdojmë kërkimet dhe dua ta mbyll me një mesazh. Besoj që ju e keni një mesazh. Rrofsh. Po. Keni një mesazh për të. I falenderoj emisionin që është për mua fantastik, është një emision që me tërmend përpiqet të lehtësojë vuajtjet që po kaluan tërë vendit tonë, edhe në mënyrë të veçantë problemet tona, problemet që mund të kenë të tjerët. Ju falenderoj përzemërsisht. Nuk di çfarë them. Domethënë me këtë aber nuk ka problem se është në burg, është në burg dhe s'ka. Edhe unë si prind të paktën të qetësohem në kuptimin që. Është qartë. Pa dim që jeton.
Të falenderoj. Ju falenderoj për zemërsisht. Të falenderoj Ilirian. Të falenderoj dhe do mbetemi në kontakt. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ti Frart për lidhje direkte. Ndërkohë që një mesazh edhe nga ju si nën. Unë e vuaj shumë. Ka 4 vjet, po sot them mbase do të heq këtë merak që kam patur për 4 vite. Rëndësi ka që ajo të jetoj, pirin në sa bukur më ke dal bir. Ka 4 vjet që kam parë. Ti s'ndashe kur, o bir, kur s'ndashe? Me mua ishte shumë, shumë i lidhur. Shkojmë këtu, shkojmë, se buri ka qenë gjithmonë emigrant, edhe i qa një halet e kam djalin e matë. Shkojmë këtu, shkojmë këtu, ta bënte këte që të mos... Që të humnim kontate, vetëm këtë gjë nuk e besonja. Uroj emisionin pa gjurmë, uroj në Ertilin që kalem punën. Uroj në Ertilin dhe jo emisionin pa gjurmë. Kalem punën sot, që nga Elbasani, ka ardhur posaçërisht këtu. E falenderoj shumë. Dhe kur pash në Ertilin që hyri në studio, më dukë si kur hyri Andi. Se shkoni shumë bashkë këtë dy. E thasho zot. Që në emision e dytë që ne të thrasim, që pikrisht... Ai moment që Andi të hyj këtu në studio, por ne nuk i dim. Nëse ai ndodhet izoluar dhe ndodhet në burg. Do t'i mirënjohse për të rjetër. Pa mundur le të themi që ai mund të jetë në këtë studio. Do jetë një surpriza më e madhe për mua. Na lejo ti bëjmë këto verifikime me shpresën që mund të marrim lajme të mira. Ju falenderoj. Ju falenderoj, do mbetemi në kontakt. Faleminderit. Faleminderit Ertin. Mirë, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme të dashur miq, që ne bashkë do ritakohemi sërish nesër, mos harroni, live ora 15:30 vetëm këtu në ekranin e Report TV. Miru pafshim.